Kjo pamje, sigurisht e mrekullon çdo njeri që qëndron aty për pak kohë. Tingujt e kavallit janë tingujt e mishëruar shumë me bjeshkën, por edhe me traditën tonë muzikore. Kostumografia apo veshja një populli gjithmonë është trajtuar si elementi kryesor i kulturës shpirtërore e asaj materiale të një përkatësie etnike. Po ashtu, veshja një populli është edhe rezultati një procesi të zhvillimit, transformimit, evoluimit dhe përsosjes gjatë shekujve. Veshjet e kohërave të ndryshme vazhdojnë të ne të gjallërojnë si traditë mirëfillt dhe kulturë kombëtare. Zakonisht thuhet se veshja është një ndër manifestimet më të fuqishme të kulturës popullore. Si zeje e plisit, në familjen teme punohet që nga vitin 1902. Do më thonë që në madhët e 7 vite. Ka punu gjyshi, në gjahkohë dhe shkolle, ka punu babajin, punoj edhe une, lesh i qingjave, shkan treva tona. Ka mjaft dele. Lesh i maj mirë është lesh i deleve merina dhe të qingjave. Për me dash me qenë plisi sa maj mirë, për me thonë është përbamja e plisit, matja e taslakut është rëmbullaket, shkojmë në jaj, edhe atë e bëjmë shpëshjen e leshit, së të rriti. Pas shpëshjes leshit, dalim në sere dhe bëjmë gjeshjen e paslakut, po kofemon në paslakun. Për me dashtë me prodhu paslakun, dhe në kohën e të, më kohën parë 50 viteve, po shprodhu dy metoda, metoda gjakovare dhe metoda tiranese. Veshjet popullore shqiptare janë shumë të pasura, kanë një numër të madhë formash, tiparësh e variantesh. Studiuesit thonë se ekzistojnë mbi 120 tipe të veshjeve popullore shqiptare. Ajo ende mban gjurmë të lashtësisë dhe përkon shumë me veshjen e ilirëve. Veshja popullore në Kosovë edhe sot vazhdon të kultivohet, të punohet me shumë dashuri. Ndikimin e doke e zakone, ku hynë edhe vet veshja, nga pushtuesit e huaj, ka lënë gjurmë të theksuara, dhe edhe sot, po të bëhet një hulumtim më akademik, vështirë se do të nxjerrë gjenezë të sakt për secilën veshje, nga sa ato janë modifikuar disa herë dhe kanë pësuar transformime duke bënë në mëdyshje gjenezën apo autoktoninë sakt. Kur jemi të veshja femrave, kryesisht këtu edhe bartet e tër etnologjia e veshjeve dhe të kato edhe ruhet e tër ajo zanapil artistike kryuese e përbashkët apo e dalueshme e popullit. Mbase përgjenimet e bukur, këtu edhe dalohet më së miri virtyti i bukur.
Gjatë punës son, kemi mbledhur veshje në për rajone, apo treva ku ato janë ruajtur për kohë të gjatë. Janë kultivuar duke ruajtur etnicitetin dhe kam bartur edhe një tjetër dukuri që ka qenë me fuqishmja, pra është ruajtur veshja për simbol të kombit. Këtë guxim e kishin të moshuarit, duke e bartur plisin, si një nga elementet kryesore të veshjes son popullore tradicionale. Tradita e punimit të tekstilit në vendin ton, duke filluar që nga kohët më të lashta të historisë, vazhdoj me shekuj e deri në ditët e sotme, duke ngritur e zhvilluar krahas ngritjes e zhvillimit ekonomiko-shoqëror të popullit. Kjo tradit mund të quhet më të vërtet popullore, sepse çdo grua çdo moshe e çdo krahinët e vendit ishte një specialiste në punimet e tekstilit. Në mes materialeve të ndryshme që përdoren në vendin ton për punim të tekstilit, materiali bazë ishte leshi. Veshjet originale, popullore, të gjitha punoheshin nga leshi dhe mëndafshi. Tekstilet e leshta ishin të shumta, ishin të larmishme, me forma dhe ngjyrat ndryshme. Leshi ishte prodhim shtëpiak, me të cilin merreshin të gjithë antarët e familjes, duke filluar që nga qethja dhenve e deri tek thurja. Femrat shqiptare, një pjesë të ditës, e kalonin duke punuar veshje për të gjithë antarët e familjes, për dhomat e tyre, për odën e burrave. Në përgjithësi, materiali prodhohej në familje, përpunohej aty dhe përdorej po për nevojat e pjestarëve të saj. Ato asnjëherë nuk e heshnin furkën e leshit nga dora. Me gjitha shpërsinë e materialit, ajo punon me një shkastësi të habitshme, me një aftësi të mahnitshme, i jep fijes aq hollësi sa të duket e pabesueshme të jetë prej leshi. Çdo grua shqiptare, ashtu si duhet të dinte të tjerte të dridhte të fijen, duhet të dinte edhe të ente e të thurte pëlhurën. Veku ishte bërë një pjesë e pandarë shtëpisë shqiptare. Ditë e natë dëgjoheshin trokollimat e tij, si një simfoni e një jetë të mbyllur. Femra shqiptare gjithë kohën e lirë kalonte pranë vekut, duke qarë në heshtje vuajtjet e brendshme dhe duke shprehur në pëlhur ndjenjat e aspiratat e saj për një jetë më të mirë, për drejtësi shoqërore. Tradita ende vazhdon. Në rast të dasmash, në ceremonit ndryshme e festivale, me veshjen tradicionale kujtojmë të kaluarën ton, duke përfshirë edhe disa nga zakone që ishin domosdoshmëri dhe karakteristike kohës. Kali, apo, si që i themi ne, ati, zbukurohej në mënyrën më të mirë të mundshme, a i sillte të çiftin e sapo martuar. Edhe dasmoret, me veshjen tradicionale, janë pjesë e ceremonisë. Ata se cili sjellin traditën e trevave të tyre. Krahas punëve në vek dhe pundorët e tjera, femrën shqiptare e prisnin obligimet të shumta rreth punëve të shtëpis, të fushës, rreth bagëtis, blektoris. Ajo ishte shtylla e shtëpis, ishte nën dhe grua besnike. Për ruajtjen, kultivimin, mbledhjen e prezantimin e veshjes son tradicionale, kontribut të veçan, po jep dizajnerja modës Bora Balaj, e cila me shumë mund mblodhi mbi 100 veshje të trevave të ndryshme, shqiptare e sidomos ato të Kosovës, me qëllim ruajtjen e dizajneve të veshjes. Tek ajo, gjenden veshje të vjetra rreth 200 vjeçare. Nga vullneti i saj i mirë dhe dashuria për dizajnin, për traditën, ajo i prezanton ato kudo në festivale, në ekspozita, si dhe në librin e parë të këtij lloji me veshje tradicionale shqiptare në Kosovë, po edhe në vende të ndryshme të botës. Kjo është njëra nga mënyrat e prezantimit të kulturës së lashtë të popullit shqiptar.
që sado pak edhe popujt e tjerë të njihen me këtë traditë e veshjes shqiptare në Kosovë. Edhe në këtë kohë të globalizimit, tradita po gjen rrugën e vet. Përmes modernës, prezentohen elemente autoktone shqiptare.